Luiz Eli bëhet jehon në Greqi gjatë mbledhjes në emigracioneve shqiptar me Edi Ramën. Ja mesazhi që veta i ka përcjell në profilin e tij zyrtar në Instagram. Dje tashme që kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka mbledhur në një summit të gjithë emigrantët e ndodhur në Greqi. Por Luiz Eli, pa diskutim, është një ndër personat i cili ka shkuar për të mbështetur me prezencën e tij në të gjithë trojet shqipfolse. Nuk ka qenë prezenca e tij fizike, por ajo e muzikës e cila i ka shoqëruar të gjithë emigrantët. Videon sigurisht nga Instagrami që keni parë është shumë e bukur. Madhështore kënga e Luizit që ngriti peshë të gjithë shmahnitur nga perlat që ai ka bërë për të gjithë dashamirësit e muzikës, jo vetëm në Shqipëri, kudo anë mbar botës.